Carta Dramária com Joa Chipe, especialista batoca, então cam dërguar letrë zyrtarisht, që ta kokëm me përfaqësuesit aty të ndërmarrjeve, siç është ndërmarrja publike parkingu i qytetit, më thënë Borçke i tretojt, Borçke i Jakimovës, jam qëshuar letët, më 18 të tosë, më thënë ende nuk kam përgjitje, prezë dhe më thënë që të dihmojmë që Gjua Shqipe të zbatojt tërsisht edhe në këtë institucion, po ashtu më 18 të tosë, i kam dërguar letët edhe ndërmarrjes publike, pa rrugë dhe rrugica në Shkup, drejtorit Senat Smailovic, ende nuk kam përgjitje, po ashtu më 18 të tosë, i kam dërguar letër edhe zotit Duško Veskovski, drejtori ndërmarrjes publike u Isilës dhe Kanalizimit, po ashtu ende nuk kam përgjigje, dhe po ashtu më 18 tetor i kam dërguar letër po ashtu edhe drejtorit Kristian Çushkov, ndërmarrjes së qarkullimit publik në Shkup, dhe po ashtu nuk kam përgjigje. Letra ime është që të takohemi dhe aty ku ka nevojë agjencia ti mbështes që gjuha shtipe të zbatohet tërsisht, domethënë edhe në këto drejtori.